si vite, un kam 27 vjet që merrem me kulturizëm. Po më tepër njihem si sportist shtëpie, se sa palestrave. Un me stërvitje kam shumë vite, po 5 vitet e fundit i kam me sportet e fortës. Atëherë ishte kohë që nuk lente njeri me u ekspozume këto. Biles ne edhe stërvitje ne bonim shefët, sepse atëherë na përgjonin që a bo ky pse pregatitet, pse bo stërvitje, mos do të arratiset. Kush bënde stërvitje, shiveshe detyrimisht sikur ishte i fortë. Do të thonë, ishte ajo psikoza e njerëzve, ekzistonte edhe ai stereotipi që kush merreshe me hekur ishte detyrimisht i fortë. Ndërkohë që kohët e sotshme kjo ka ndryshuar shumë. Të fortët në kohën tonë ka qenë ndryshe. Do mblini 4 anë edhe 5 anë në grupi tjetër, do shkoni në event caktuar, do bëni grusht. A mundi si mund bënin? Dhe kush dilte më fort i jepte dorën, ai më dopti dhe që në ato momente ata ishin shok pandar. Ndërsa sot ka të fortë s'ka të fortë. Sepse të del një, që të themo dhe, të barazoj një që peshop 20 kile, futi plumra për kokës e të le, ja i është i fortit. Por të vret edhe një 80 vjeçara, që me zi hecën, edhe i të merë kalashin, edhe i të vret, për i lap goja. Ja, kjo është forca e soqme. Sot i fort është ai që ka lek, i fort është ai që ka pushtet, i fort është ai që ka njohje. Koncepti i fortit sot është shumë relativ. Vlerë që të shmojnë më shumë nga i fort, nga i karakteri fort, rrëth parë është koreksia, është seriositeti. Një karakteri fort, apo i njëri fort, ka fjallën. Nuk del kur nga fjalla. Ne në moshën tonë, kohën tonë, atëre një matë, po të në thote, shko merë blikë të në shkoni me vratë dhe vini me vratë. Nërsa sot, po t'i thosh një poshë vete statet, që ka këshu shtremët, e të të me qile ke. Koncepti respektit është relativ. Diku ka qenë shumë më i fort. Njerëzit vdisnin për respekt. Njerëzit vdisnin për fjalë gojë. Sot është më ndryshe. Gjitha punët, po me punët e mira, të kuptojmë. Tani kam këtë makinë, merë me këto transportet. Bashkimi të themi me pak fjalë, është karagjoz i vërtet. Po nga që halim ka rënë, kjo karagjoz liku është zbutur në masa shumë të mëdhaja. Po në brënd si, ky mua më bën mirë se, si i thonë, më bën të fortë. I marë gjërat me shumë sportivitet. Po prap ka momente që duke ardhë mosha, duke u thyrë, po themi në moshë, se përshkojmë 50 vjeç, duke dhe po bëhet akoma me vështirë kjo ka për dirja. Edhe nuk është gjithmonë vajt, ka dhe ekstremizme. Por me gjitha dhe qëtësia ime, ajo kulture ime, ishë mangëm zdo gjithë. Nuk du të amrin ekstrem, pse du të gëzoj jetën. Jetën i erëm ka ardhë, i erëm do më hike. Ka një e si vdesin dhe kotë, vdesin për i fjalë goja, po pse mpe, pse të pashë. Sot, mjafton të bësh i gjirën tjera, edhe këtë loj situate mund të hasësh me 99%. Gëzimi më i madh një jetën time, ishte kur më lindi goca, dhe po i dhrimi, po prap kur mora vesht, që gocën nuk e kisha të sakt, mi fjallë e kisha me probleme. Këtu doli dhe ajo problemi që gëzimi dhe i dhrimi janë bashkë, thonë. Unë i pata shumë afër. Më lindi dhe goca tjetër. Falenderoj Zotin që më dha gocë. Dhe quajta Happy. Me këtë kuptim, Happy. Me thonë drejtën,
Mu jeta, jo me gur, po me drum gara. Se i thonë që në hapat e para, si shtash pak më për para, që me fëmin, vazhdimi, më vdiqin i motor, 24 vjeqe, kam në dy javë që më vdiqin dhe mamaja, po kjo nuk më kanë bo me fjallë që unë të bjerë nga jo në pesimizëm ose në trauma, si që kam pare, kam një gjuar e tjeret. Unë e fusë vetën ke njerëzit e fort. Jo të fort në kuptimin që po bëj palestra, ngrej pesha, jam muskuloz, kuptohet, në karakter. Në karakter, them që kam karakterin e fort. Unë fakt jam tip rebelje, ose si me tënë sanguin. Nuk mund që ndroj do të 2 minuta me një vënd. Edhe fëmi, këshu kam që në Samsonin Trazovac, shle dy gur bashk. Po më mirë që si kam lënë gurët bashkë, të o bënin shumë. Frika është e përgjithshme, frika është, si thënë një lafë, trujt zotin asa hati li. Edhe kur ezo rrugës, mund kesh frikë se të vjen në njoni me makinë dhe të përlanë, të jenë tretuare im. Më rrugë e dhjetë ty edhe në dyqan, ty edhe më shpi. Një njeri që ka qatë humbi, normalisht ka dhe frikë. Sepse mund të ketë familje, mund të ketë pasuri, mund të ketë jetën e vetë më rëndësishme. Këtu vjetë në provë karakteri. Pavarësisht vështirësive, mëdhaja bëjnë atë që duan. Dhe kjo është një aspekt më të bukur. Është e vështirë, por shumë e bukur.